Faleminderit shumë që po vazhdoni me qëndru me emisionin Familia Jon. Nëse nuk e keni përfundu ende drekën ose darkën, varësisht se si keni punuar apo e keni pasur sot për shemb keni shëtitur dhe tash jeni kthyer në shtëpi, ne ju rekomandojmë një super recetë, e cila përveç që është shumë e shëndetshme, është edhe shumë e shijshme. Do të gatuajmë një supë me kungull. Sot me mua është Ibja, Ibe mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Ibe Nara, kështu të njohim, por nuk janë këta mbi emra ato. Ibe Nara është emri yt dhe i vajzës. Po. Në rrjetet kemi bashkuar. Me që non stop e dini jena veç bashkë. Bashkë, kështu që kemi bashkuar edhe Instagramin. Po. Por Ibe Nara në Instagram nëse e kërkoni është nëse mua më thon një influencere, nuk po di nëse është shpreha e duhur, por mundohet që secilën recetë apo loj ose çka do të bën, diçka edukative shëndetësore me vajzën e saj, ta rekomandoj ose ta motivoj edhe një nën tjetër me përmes Instagramit. Sa, kështu që edhe natë kemi po në Instagram edhe të kemi këtu. Faleminderit që ke ardhur. Për ndryshe është në pushim në Kosovë, nuk jeton në Kosovë, jeton në Zvicër. Kemë na gatuar sot ka me bo një supë familjare, po? Që është me, kryesore është kungulli. Po? Është shumë e famshme në Zvicër, për shtatë e kom zgjedh pak ma me që dhe kungulli. Edhe është sezonal, ta shalo jemi në pjesën e kungullit. Sa po kështë të thamë, me që është sezonal, do isha me bo pak ma dveçant. A mujna mja fillu se veç ka... Uj, kam ju, kam ju, para se me fillu të regona për këtë shikuesit që për andjekin, që ka na nevojitet për këtë supë? Do me thamë kungull? Kungulli është kja, po? Karot, qep, patate e bardh, aj, poj ka qitet në fond, krejt në fond, është një kock perimesh, flidafine edhe farat kumullet, po të qëruara. Ok, fillimisht vlohet uja, po, pas ta i hidhen të gjitha një kosirë, sepse bashkë do të zihen, shu që nuk ka e prioritet. Po, i qesim pak nga pak, që mos të... Kemi 500 ml uj, apo? Po, 500 ml uj është. Se e kumë bo, une i kumë pregadit për bërësit për 4 persona. Janë 2 riskat të vogla kungulli, janë 2 karota, është një qep mesatare dhe 2 patate të vogla. Kjo sasi është për 4 persona. Për 4 persona. Është familjare, është edhe për fëmijën bi moshën i vjeqare, po nëse donë, ndikosht ta përdorë në supë për fëmijën më të vegjër se një vjeqare, mund të heqin qepën edhe ojkën nuk dohet të përdore. Të qira bënë, edhe kockën nuk bënë për thmit. Nuk bënë me përdore për thmit, të më thonë nërë një vjeqare. Mi e për tutna. Të shumë e karota. Kjo supë zihet 30 minuta, 45 minuta. Duhet në temperatur të nga dalqme. Në nxesin e ka dalë, në nxesin e ka dalë. Qështash në Zvicër është kjo supë shumë e famshme. Në restorantet më të mëlloja pregaditën, për qëta dhe kom zgjith, se dhe dojsham me silë, diçka risi këto në Kosovë. Edhe më kubike në qisim. Ndërsa, flita dhe të vinës në funda, po? Po, në funda. A i tash e jetë? Po. Unë e kisha qitë vetëm një, masi është për 4 persona, nëse rritët doza, po ma shumë e supë, si që isim edhe 2. Ndërsa farat, në fund për dekora, po? Farat, krejtë në fund për dekora. E dekorujmë pjatën. E në familjen teme, unë e shumë shpesh e gatuj. Po, familjen teme, unë e shumë shpesh e gatuj, edhe që, në fakt, shumë supa ndryshme i baj, po kjo është ndërto që e preferojna. Mirë po, ojke për vajzën tam nuk e përdore. Edhe tash që është ndi moshën? Po, është si pas dëshirë, nuk e dana ja. Nuk e përqenë. Edhe ashtu kjo jepshi jetë mirë, por është më shumë edhe përsyma bukur. Po, ama duhet me di sa me përdore, duhet vetëm pak, edhe nësa me thyat në gjyren e që e mërët për të kallë. Edhe krip nuk ka nevoj, sepse kocka me të dikush e donë ma gjellë, dikush e donë ma pak, ti mund është me bo për gjysë, këtë varë për shijës njerët. Po, po, nëse është për shumë prapë për theksoj supa, nëse është për nërë një vjetë, nuk do të me qitë kubën e perimeve, do të shumë pak krypë, vigit aspak. Po, në kështu përvojzën temë edhe dherën më sëtë vazhdoj nuk ledhe shumë krypë. Kam qef më nona, si që dënon për... Me një shijet e se cilit të shimë, po edhe është ma e shëndesh me kërështë në më pak krypë. Ashtu, ashtu, ashtu. Dhe me thonë, duhet edhe njëherë për mësëqaru, duhet
30 deri në 40 minuta në temperaturë të ulët, kështu që ne po e mbulojmë dhe po e presim. Po. Okay. Dhe kupu e pinaj ka një kafe. Okej. Okay. Veç pak. Pozi. Po. Se karota është më kryesore. Po, kjo më vështirë zihet, dhe patatja patjetër dhe çepa e nxi, kumbulli shumë mirë. Po. Është mirë? Tash të marrim një pirun tjetër. Unë kishte thënë me hik fletdafinën tash ti. Po. A ndihmoj ose leçit ose ka gale? Po, çto pela. Okej, po. Edhe që kjo ka pak të tërna të ngrinqa të? Nuk ka gale. Ok, tash do me thonë, dërisa ti bie temperatura, edhe pastaj me blender mundim me me bënë atë formën kremoze, kremoze, po edhe nuk duhet me qenë shumë e hollë. Jo, nuk ka nevojë më kanë shumë e hollë se esenca e çse supe është duhet më kanë trashë me anë kremoze, tamam që ka emrin. Po bluj direkt të nxjerrë, shkaku se nuk stërpik edhe ka më shumë supë. Ndoshta nuk e kish zonë taze e kësaj, kështu që është më e lehtë për mua. Edhe mandej sa të bluhet është e gatshme për servim. Është e gatshme për servim, ndërkohë sa mujna me blu, na e bojna gati pjatën. Okej. Okay. Pak. Po. A është në rregull? Po po mirë është. Po vetë për vetja. A do të edhe ti? Jo. Se s'na del dy edhe. Po të më. Jo, jo, se seriozisht unë e kam provu, e kam hangër edhe në shtëpi. Po, okay. Mu ma qëtë ma shumë, pra. Ne vishë të gocilë. Ibe, kur bluhet, nuk ka nevojë më me vazhdu temperaturën. Jo, jo. Ta vesh me servu. O kry. Tash kjo është bati. Qa e shpajta, qa e shpajta. Ta hike dhe pa lumën. Tash është sup kremoze, e kemi një sup kungulli, e cila e thashë edhe me herët, edhe në gjyrën e ka shumë e veçme. Shumë, edhe erën, aroman, e ka mu shkej studion për me shumë e mirë. Edhe me zisë përprisi me e provu kështu. Pa tjetër, pëse jo me gjithë qëtë. Po, e servojmë në pjatë. Po, tani është gati, për marrë vetëm këtë pjatë. E jam një është. Qesë në shumë. Ne dhe pak. Do këtë ma bu, kur jo për nëjse. Okay. A më blenë të dekoraj pak? Po pa tjetër. Kjo është si pas dëshirës, po, po me mgu mu e qisim pak. Pak ojk, se është... Edhe do këtë bukur për sy, po edhe shien ja bën shumë atë mirë. Une gjithë e preferoj për pjotën tem. Po dikush dënë, mund është edhe mi hedhe dhe qumsht, nëse dënë. Dikush se dënë ojkën, si mund është... Pas në po, me edhe qumsht është shumë, edhe ashtu është e shëndetshme. Që është të servirët e ngrocë, ose... Bëllë të kime qitë edhe vetës. Po, ti the shumë. Bëllë, ose... Për që është tonë. Kada se ty ti kom qitë tri garush da, ti bëjnë në tri e gjysë. Si për vete. Okej. Okay. Më thonë kështu duket pa ojk, për ata që se dojnë ojkën, edhe kjo është me ojk, për ata që e pëlqejnë. Po. Në fakt, supa është gati. Super. Fantazi po duket. Një supë kungulli që zakonisht ne në emision pretendojmë e gatuar receta që gatuhen njëkohësisht zihen shumë shpejt. Kjo nëse e gatuani në temperaturë të ulët e ka hala më të mirë, nga, i humbat vitaminat e veta, po,
edhe zihet më mirë, por nëse janë për ngut, nuk do me thonë që mujnë, nuk mujnë me zi me temperaturë. Po, mujnë me zi shumë shpejt, po one që jam si nonë edhe si gru e shpis, one ma shumë e preferoj kadale, edhe gjellat i bëj kadale, edhe supat, po gjithsi punoj ma kadale, po, dhe ku me i krit, ku, po, po, anani me zanë s'kim ku, po, na i bon pak ma i fejt, po në shpe nëse i proponi i merë ko pak ma shumë, po, ato që janë, që janë anvisin në shpe, po, që do mos e din që pse ju mujnë edhe me bo ma shpejt. Po, e vërtet është. Te falenderoj shumë për këtë supë të shëndetshme e unë po ashtu po kujdes na për shëndetin tonë. Ne kemi një mik tonin Vital Minol, e cila kujdeset që mysafirët e mi me qenë sa më të shëndetshëm, brenda ki vitamina, cilët janë shumë të preferuar në këtë sezon, të cilën jemi në një pandemi edhe tash mos më harrojmë imuniteti, këto janë shumë të mira. Shumë faleminderit. Unë falenderoj ty shumë, një foto supës ja bënëm, po kështu që do ta ruajmë edhe do ta ruajmë edhe recetën. Pastaj faleminderit shumë Ibe edhe një herë, do të presim sa arbish në pushim Kosovë, më na shkruaj edhe më harë më na gatuj diçka. Po, patjetër, me gjithë shef, ashtu shtu jam kënaqë të përgatit me ju, me krejt të stofit, zërezësht jam një sinë shpitem. Edhe ashtu i duash, me Ulina jemi familje madhe me krejt shikus, kështu që si shpiton. Po, shumë jam kënaqë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kisha gnatësin.